Jo vetëm që nuk janë regjistruar si subjekte politike, por zgjedhjet e 18 qershorit ndonë se është dita e fundit e këtij afati ligjor, por partitë e koalicionit opozitar kanë marrë vendimin të jenë në protest me datën 7 maj për të pamundësuar mbajtjen e zgjedhjeve të pjesëshme në Kavaj. Ky fakt është konfirmuar nga kreu i PD-s Lulzim Basha gjatë fjalës së mbajtur në çadrën e Lirisë në ditën e 52 të protestës. Koalicioni opozitar i mbledhur sot në ditën afatin e fundit të limiteve ligjore të regjistrimit, ka vendosur një zëri mos regjistrimin e opozitës deri në realizimin e një pakti kombëtar politik për zgjedhje të lira dhe të ndeshme për mes një qeverie teknike. Vendimi dytë mbajtja me datën 7 maj në qytetin e Kavajës të një proteste të madhe kombëtare për të pamundësuar me forcën e bashkimit për mes një lëvizje populore, paqësore, demokratike, zgjedhje fasad të diktuara nga krimi. Ajo që u vure ndryshe në fjallën e kryedemokratit ishte rikthimi në diskutimin e votimit dhe numrimit elektronik. Zgjedhjet që ne kemi parashtruar, si që janë votimi biometrik elektronik, që do të thot automatikisht edhe numrimi elektronik i votës, kufizimi i shpenzimeve në fushat elektorale, kriminalizimi i shpenzimeve mbi këtë limit, financimi 100% publik i partive politike dhe kriminalizimi financimeve private, me zbatimin e plot të ligjit për dekriminalizimin, do t'japin garancit për zgjedhje të lira e të ndeshme. Autori politik i kriminalizimit Republikës Vjetër nuk mund t'jetë edhe autori i zgjidhjes nga pozitat e kryeministrit. Ndërsa kryedemokrati Lulzim Basha përmbante fjalën për para mbështetësve të ti dhe i lajmëronte një takim me të gjitha leatët pas dite, një kapsol e hedhur tek dera e kryeministris është komentuar kështu nga Basha. Nuk ka nevoj për të shtima. Në qofë se je nga tanët, shëndet, po s'ka nevoj më. Në qofë se nuk je nga tanët, plaqë dhe mbyllë.